Një nga nxarjet më të bujshme të historisë shqiptare të shekullit të njëzet, mbrojtja 183 ditore e shkodrus dhe jona asaj, që ndresa asaj Riza dhe vrasja ati, roli e satë pash të në vrasin e komandantit turk, mbrojtjen e qytetit dhe më pas në dorëzimin e ti, marvesha me malazezët dhe e vendimi i Londrës. Në të vërtet, as Hasan Riza dhe as kusht tjetër nuk mund të parashikonte atë mbazditet dhe datës 8 të torë 1912, rëthimi i shkodrës, do zgjaste më shumë se 183 dit dhe se beteja për të do të bëhej një nga më të famshmet në Europën e kohës. Të rejat e saj sinin vënd regullisht në gjitha gazetat më të më dha për ndimore, dërsa Asan Riza Pasha, Esat Pash Toptani, apo Prince Danilo i Malitëzi, u bon figurat të njora, së paku 15 libra janë bëtuar në gjutë të ndryshme për atë rëthim, dërsa harta mbrojtjes e mbrojtjes së qytetit, së bashku me shënimet e Asan Riza Pashës, është endesot nështë, e ekspozuar në emur të shkollës ushtarake në Gjenevë të Zvicrës. Topat malazeze fluan të ednin gjylet e parë në qytet, më njësën e njëmë djetë të turit dhe për më shumë se gjasht muaj, bombardimet u bon pjese për diqë me jetës së qytetit, por duket se ata që sulmonin e këshin vënëre se qyteti, i ishte i fortifikuar mirë dhe sa i drejtoj nga një general që ishte pa dyshim një ndër më të shuarit e ushtëris turke. Situatën në rajon nuk ishte as pak e favushme me filimet e rëthimit kur sa jo brënda qytetit, akoma më, më keq, trupat e fuqive balkanike kishen futur me dar trupat turke dhe forcet e kësaj të fundit po pësonin humbje po thuaj në gjithë fronin.